duke që as si vjetë nuk do t'ja dalim të përzidhemi për një event të rëndësishëm sportiv si që është Euro 2024. Kampanja për kualifikim e njësur me shumë entuziasm e ka gjithur Kosovën në grupin i me vetëm 3 pikë të grumbulluara. Kjo performantë se dobet e ekipit ishte arsua kryesore pëse për zgjellë si Alen Zhiru u largua, është larguar nga uh, pozita e ti për të biseduar rreth këtyre zhvillimeve, ë për potencialin ton në këtë sport shumë të popularizuar, e për çështje të tjera që ndërlidhen me futbollin kam Arbor Logen, të ftuar Arber Lojën, një komentator të njohur të ë futbollit dhe të sportit në përgjithësi. Arber Mirsel dhe në kuadër. Mirsel si Xheta, kënaqësia është e imja. ë thash i futbollit sepse kam përshtypin që dhe basketbollin po. e e përcjell edhe po edhe motor sporti edhe tenisi <laughs> me sportit ma shum. po, më shumë po futbolli normalisht është sporti më popullor edhe e tërhiq gjithmonë vëmendjen më të madhe të masës më të madhe dhe të le të themi punonjësve në gazetari po çka ju lidh me futbollin ë uh, un jam në djalë i lindur edhe rriton në Prishtinë edhe familjet e letemi e Prishtinase, edhe pse familja ime është në prejardhje nga Peja, por që do thotë kanë dalë dhe studime dhe veprim, edhe dy të dy prindrit. Prishtinë jemi shumë familje që e duan sportin. Edhe do të thotë kampionate të ndryshme botërore, liga të ndryshme evropiane, sidomos vitën 90 ta kanë filluar me gëzuar një popularitet shumë të madh dhe babai ai është gjithashtu një fanatik i madh i shumë sporteve, jo vetëm futbollit dhe zakonisht një djalë modele e merr babain, edhe ka shikuar një lloj me babain sport po aq dhe kështu fillova dhone me u lidh në te mase me sportin e futbollit, ka pasur më parë kampionati botror i 94-tës në SBA kur u mblidheshim sepse atëherë banimi ka qenë i përbashkët me axhallarët, edhe axhallarët e mi shumë së përdash dhe ajo knatsia, atmosfera. atmosfera, kur mblidhen familja, fëmit më së shumë të je gëzojnë, edhe në kam qenë një fëmi shumë social, edhe më ka pëlqy mu bo bashk, edhe sa are mi bo bashk, kanë qenë shumë i që në rasteve eventet të ndryshme sportive, me shiku Italinë e Roberto Baggios, oh. Brazilinë e Romario, sa të ka qenë Bebeto, ishte një komptare shumë e fort, por që nga atërë unë kom fillu me shiku futbolin edhe Sot jemi në 2023 të arsa vë vjenë. Mi duke që qysh atëherë, edhe unë e mbaj mendë mm -hmm. do shtë të prejndeshjeve të para që kam mm -hmm. për cilë. Jem rështu gabimisht me italianët. Që në kemi në të ljeti <laughs> të aparë. Nuk i, <laughs> i bje pishmanë, mduke që është këmëtare madhe, që ka dhe shumë futbolit. Absolutisht. Si të duke të këtë loj tranzicioni që ka pësu kë loj sportit, është mm -hmm. këthyër në biznes shumë profitabil. Uh. Jo vetëm futbol, e shumica sporteve e, janë duke shkuar drejt një komercializimi ekstrem, nëse mund dhe me me u shprej ashto. Kjo përshkak se sporti është kërjua në një industri e, me potencial fitim prorës. E, si rezultati i kësaj, ta është edhe orientimi i klubeve, mirë po edhe i federatave është që të monetizojnë në maksimum nga, le themi, influenca që kryojnë të për e vetë si rezultati ksoj, i kësaj, futboli ka qenë si sporti i parë që ka arrit shumë mirë me, sidomos FIFA, që ka arrit shumë mirë me të nëzirë maksimumin nga ajo sa so, ndikim ka kryu si sport fillimisht dhe numrin e matë të përqelëzve që e ka në tërë botën sepse është një sport i bukur, shumë gjithë për fësheres, e kemi po miksin e racave, miksin e nacionaliteteve, ka thyshë shumë tabu dhe kretë kjo ka i, i ka jatë një farë mundësie dhe për do të thot potencial shumë të lartë komercial dhe ekonomik në të njëjtën formë dhe në këtë rrugë që nga 90-ta kanë përshtypjen sepse më herët ka qenë më tepër si një tentim të shprehurit artistik, një tentim le të them jashtë për me tregu aftësi, talent, tani është shndruar në një diçka si le të themi profesion i cili është shumë fitim prurës dhe që konkurenca është tejet e madhe. Janë gjithë këto faktorë që ndikojnë për të bërë atë edhe më të Uh, le të themi uh, kaj shumë për ta përcjellur, por në të njëtë në formë uh, për pjesmarësit, por edhe për ata të cilët le të themi investojnë të ata, uh, ka mundësi uh, fitim prurje në aspektin ekonomik është fjalla, uh, dhe në këtë trend kam fillu me për cilë me marë si modele dhe basketboli, tenisi, si do mos, sepse dhe tenisi është një sport shumë i pasur, uh, pas taj vjenë handboli, volleyboli dhe gjitha këto, që kanë shku në trendin për të rritur, dhe thëtë, nivelin e vetë ekonomik, komercial, edhe në të njëtën formë edhe profiti edhe i pjesë marzëve sportistëve, trajnerëve, le themi menagjereve të ndryshëm, kam dikuar që edhe ata pastaj të influencojnë edhe më tepër nevojen që të përfitojnë më shumë, dhe kretë kjo pastaj ka s'jellë sot rezultate që po e shojmë që nga njere nuk na duket më si sport, po është në një industri e cila krijon edhe influencë politike, krijon edhe influencë sociale sepse sportistët shikojnë se si po vishën, çka po thonë. Nëse një le të themi ta marrim një sportist i ynin në botën e jashtme, komenton diçka për Kosovën, qoftë për nivelin social apo politik apo edhe kulturor, më një herë bëhet lajm. Edhe këtë këto gjithmonë tani po mundon të mveshin edhe një le të themi faktor i cili mund ndikojë në aspektin ekonomik si për atë që po e promovën, apo po bisedon, apo po thot diçka, në të njëtën formë dhe për ajë cili po bashkëpunon me te. Këtu kanë diku normalisht edhe medjet, dhe thot zhvillimi teknologjisë kanë dikuar në maksimum në popularizimin, për në të njëtën ku edhe në rritjen e aspektit ekonomik. Dhe pa dyshim që asë neve si Kosovë nuk kemi mundur të ikim asaj, së edhe investohet shumë të tepër në teknologji, qaja teknologji të edhe për aspektin sportiv është në zhvillimit teknologjisë paralel në botën e jashme përendimore, si të mos, për tani edhe lindore se pomë se qëfar botërori u organizua në Katar, ë, është edhe zhvillimi infrastrukturorë, mirë po ne kemi ngecën këtë aspekt dhqë, por kam pështypjen që shumë shpejt edhe ne dhe të athejmë ata tabu, në kemi edhe ne disa stadiume moderne, palestra moderne në cilat zhvillimi aktiviteteve sportive, ka me kriju edhe avantajë ekonomik, e, komercial dhe në të njëtën formë dhe ide e, pozitive që një e, e generat re me u shkollu, arsimu dhe me tentu me mbri nivelin profesional të e, njën lethemi sporti që ta shes të tardh edhe për do të thotë çështje ekonomike familjare të tij. Apo sa i. Po me, me drejt kjo rezumi kështu shumë detajuese, po kam të lëm përshtypje të paktën skena e futbolës, skena sportit, kështu që nuk e kemi kuptuar mjaftu shumë do shta rëndësin e këti sporti. Mm -hmm. Edhe nivellet që kë ka mundet mi, mi arrit. Uh, skuadra tona kuptuot, ka pasur lajme lojme që kanë uh, dhe një hundë mediat nëndërkomtare për dalavene e kurdisjet lojve. Uh, Dukët që këtësish. nuk janë, nuk janë të vedishëm që nëse fjala e kalojnë një fazë të garave në uh, UEFA, në mm -hmm. përfitojnë edhe materialisht. Uh, a kemi nevoj për një farë emancipimi në këtë farë rafshë? Absolutisht po. Kjo bëhet normalisht me një strategi komptare e cila dhe thë do të investoj në arsimimin e të rinjeve, sepse zakonisht të shumë e vështirë të ndryshosht të generatat e mesme dhe ato le themi që janë pram pensionit, ndryshosht diçka në atë aspektin e themit E, kulturës, qasjes edhe gjera dhe të tjera, por e, le themi gjenerata imë dhe jutja për familje tona dhe dhëtë kërkojmë një përgjëtsi dhe strategi këmptare në cilën ka mu installuajë në për sistemin arsimor dhe për treguar që e, le themi këto gjera më te përse sa ndikojnë negativisht por edhe e prishin edhe imajin le themi tash etnik apo nacional dhe në të njëtën një kohë krija një farë për shtypje negative në arenë ndërkomtare, për qenësin sociale që e kanë, dhe themi, shqiptarët e Kosovës. Kjo duhet dhe të shqiet si një diçka shumë e rëndësishme dhe për mes institucioneve gjetëse të bëhet më shumë në edukimin e të rinjëve apo gjeneratave në ardhje që dhe themi të mundohemi të bëjmë më të mirë në këtë aspekt shëqërin ton, Sepse sporti është tani shumë influenciv në politikat edhe sociale, por mund të them të ashtë atës e qa e dhe ekonomike, sepse përfitimet janë maramen, se në rrasë se le themi një klub nga Kosova në aspektin e garave të UEFA, të ashtë janë tri gara madhore UEFA, jo komptare, për flasim nivel klubesh, në cilat janë hapur dyërt për sportistët tonë, sepse e dim që ka egzistu një farë embargo nëse mund shprejën po, për sportistët kosarë, sidomos për generatën drecisht, time po. nga 80-a që është e lindur dhejnë nëntë 94 e katërëtën, njërë pa drejtë, vespë se ti ke lindë në Kosovë, nuk të anë hapë dyrë, të thëtë nuk jemi pra në ndërkomtarështë, rezultate tona nuk janë njohëftë, e e tjera, por tash kjo nuk eksiston më kjo barjerë, dhe për thyrë, dhe të këthirë të thëtë esenca, përfitimet ekonomike janë ndështëta edhe avantajë, përveç ekonomikë është edhe E social, kulturor, apo pëtan edhe vite të fundit e kemi pa po që shumë rëndësishme në që le themi një popull parasyve të botës duket popull korekti, cili respekton regullat e lojës, edhe ne duhet jemi pa dushim të reshtojemi në atë në atë kohje, në atë drejtim dhe jo të marim drejtime tjera si që dim skandalit në ndryshme që ndodhin në për vendet në ndryshme mos mështë mështë i veqojmë cilat kush dhe qka por më mirë të mendojmë do thot për një të ardhme e cila krijohet vetëm në atë mënyrë. Do thot me një strategji kombëtare ku të rinjet edukohen në atë masë që të kuptojnë rëndësinë e vazhdimit korrekt të rregullave të lojës. Përfitimet ekonomike janë marrë më se në UEFA Champions League, Europa League dhe Conference League ku një klub nëse mbrin deri te faza e grupeve, do thot pastaj vizibiliteti që japet talentit që vjen nga klubet tona në konkurencë me të tjeret edhe ajo kryon avantaj ekonomik, sepse shqytja një letari e, një nuk do të synojmë të shesim letare al Madridit, e, Interit, Milanit, apo e, Barcelonës, apo në Anglia tje, ja, por të tjemi një furnizu e si një tregu të dy që aj tregi mesën pastaj furnizën këto top klubet me talentet dhe deri në sembrim, deri në atëmas, përfitimet janë maramen ekonomike, sepse mi shëqërije vogël dhe ndikimi mund tjetë masiv pastaj. Ndoj, prafërsisht njëtin me ndim që besoj që kemi potencial për të dhëruar talent për, për klubet. Uh, si do qoftë, si e shesod uh, që është që në përfatsuses të në të Kosovës? Mm. Oh, është një tem shumë e <laughs> shume, po jo, e, mund t'i referomi edhe komptare, po. sepse fundja shqiptarët për lujnë atë, po. Përton, edhe pse, nëse i themi komptare a Kosovës, po. njerëzit nuk kanë me mëndu që është në një komptare, Atje Afrika, Afrikës e ke po, parasysh, do po, po, po. të të njëm në atë që edhe nëse e quajmë këmëtare nuk ka në i gajle. Sepse është diqka krejtë, le themi, konotacioni është me rëndësi, se si jepët normalisht, po është, le themi, diqka gjusore cila nuk ka me pasë në një ndikim. Si do që si tjetë? Ti ta kemi një këmët në dy këmëtare. Po, pse jo? <laughs> Ideja është me pasë hapsiren për mu me, do të thotë, me konkurumet e tjeret, ajo është më rëndësishme se sa në madja është shumë edhe pozitive, sepse ne për mes tash 4 komptareve, nëse mund t'i gjuash do përfaqësve, po. talenti yn ka mundësi dhe thë të lethemi plasohet në një produkt i cili mund t'jetë madhor ekonomik i se ardhmes. Je duke përshirë të dhe Zvicra? Jo, për përshirë le mali në zi dhe Macedoni në Verjo. Po. Mirë po, me shumë drejt po e rrisim në pas, <laughs> përshdojmë edhe Zvicra në kët nivel. Si e shopër facu tonë, Uh, talenti është aty, por uh, është të dëshmuar që talenti në një organizim jotë mirë felt nuk ka me pas rezultate. Edhe kjo është realiteti i uh, përfacusës e Kosovës, talenti dhe mundësia është, por na duhet që të përmledhemi në aspektin në organizativ më tepër. Ne do të ndrojmë edhe 5 apo 6 trainer kam përshtypje në rezultate dhe tjenë njejta. Kjo sepse uh, duhet të uh, mësojmë shumë më tepër, le themi, nuk kemi nevojë të shkojmë larg, por nga Shqipëria që la ka mbritur të paraqitet në një event siç e përmendë ti në fillim kur e bëra hapjen e emisionit në Euro 2016, nëse të kujtohet, dhe të mësojmë nga forma se si ata janë organizuar drejt një suksesi të tillë. Nuk kemi nevojë të shkojmë askund më larg sepse ata janë do të thotë bashkombasit tan por për të diskutuar më tepër në aspektin substancial, ne do të ndryshojmë diçka në aspektin organizativ, të investojmë nëse është nevoja të cilën edhe të huaj, jo vetëm në aspektin teknik të kompetencave, do thotë të futbollit profesional A, por të shkojmë edhe në gjenerata të reja ë do të cilim edhe në aspektin organizativ siç është ti menaxheri e gjërat e tjera të cilët le të themi e, e kanë at how in e, ap, e, që njët në një ekonomi apo atë di themi si të shprehem dienin eksakte se si të mbrish me një kombëtare të vogël në nivele e larta paraqitjes ndërkombëtare në kam përshtypjen që duhet bëhet një farë revolucioni brenda federatës nuk po them ndrohen emrat po ndoshta edhe të ndrohen pozitat e dikujt të japet dikujt një pozitë ku është kompetent në atë ë dhe në këtë formë besoj që kemi me fillu pasaj mi pa po dhe rezultate në teren të cilat dhe t'jen shumë më të mira kam përshtypjen që ne po shpenzojmë para në trajner të cilët mendoj që janë kompetent për të udhëhequr komtarën e Kosovës siç ka qenë Albert Bunjaku, Shalland, por edhe Alan Xhires, po më uar në një rezultat pozitiv edhe tati, por që ata kanë shkuar mirë për rezultatet i kemi të njëjta. Do thotë do të vinë ndoshta edhe një njëjtë, trajner tjetër, do të kemi rezultatet të njëjta, do bëhet një presion publik siç është bësh federatës për të shkarkuar trajnerin, por rezultatet nuk do të jenë. Ndoshta ajo e, inercia e fillimit. E shtyu për fatcusën ose kombëtarën e Kosovës që të kur rezultate shumë mira në fillim. U bëm lajm i botës. Po. Mirë po, ne ishim, duhet folu realitetin tam, po në aspektin një e fërek. Ne ishim pjese Ligës e 4 të Ligës e Kombëve, një, një gare kryuar nga UEFA Rishtazi. E, dhe nivelli 4 i futbolit në, sidomos Evropë, nuk është shumë i knaqëm, sepse ke të bëjsh me e, komptare, si që është edhe pse na mori pikta është Andorra, Malta, San Marino, e këto komptare që nëse i shikojmë një histori si kanë në tre apo katër fitore, apo edhe Azerbajgjani edhe këto shtete tjera, të cilat kanë filluar edhe ato të punojnë shumë mirë, apo Armenia, ata ndështë a kanë litarë cilësor, por dhe atyri ju mund nga një organizim i mirë fillt për dëshmuar të armen dhe Kosova e kishtë një talent dhe aty ku mund t'i poshnim të tjeret vetëm e talentin, ne u bëm lajmë. Por kur erë dhe edhe i nevoja për qenë edhe më të mirë të organizuar, thëtë më të përmbledhur në disa e, instanca jo vetëm teknike, e, që kanë dhe thëtë shumë influencë në paracitën në fush, filluam t'i kemi të lashet, si që po i shojmë tani të cilat janë me rezultate të dopëta. Pra ndaj po them, ajo e euforia që u krijua se sikur ne jemi gati të të fillojmë të garojmë me nivelin e themi top kombëtarë siç është Italia pasi the vështimin po. e po. kisha që nga në 94 ta Spanja, Franca, e, ne e morëm një far reality checku apo e, një far futje me këmbë në tokë për për treguar se për të mposhtur ato duhet shumë më tepër edhe por nuk është që s'ekzistojnë modele që nuk e kanë bërë. Pra ndaj, po theme edhe njerë, duhet që të punoj me më tepër tani në nivelin organizativ, sepse talenti është aty. Rezultatet të regojnë që a, komtarët e krejt vendeve të rajonit jënë për momentin ma mirë se si sa ne. Po. Edhe të gjitha kanë kaluar në përloj, në, në për këtë loj tranzicioni. Të shkëputur a prej ishë Jugoslavis, mm -hmm. disa prej tyne kanë pasur kësa loj problemesh edhe me përzëllësit edhe me... Mirë po kanë arritur që të kriojnë identitetin e vet në fushën e futbollit. Ne ne kemi ngjecur uh, kushtimisht në këtë pikë. Potencial kemi, lejta, lojtar lojtar kemi. Këtë ditë është bërë shumë zhurmë rreth asaj nëse është dashur të përfshihen më shumë lojtarë të uh, vendor kushtimisht që luajnë nëpër uh, në ligën e, Kosovë. e Kosovës. Për më ia bëu edhe një rezume të sportit kosovar. Po, Neve halë ka zhvillimit nga është këput 89, po i këthemi pak historisë. Gjendja infrastrukturore, impjanteve tona sportive, është për keqardhje në këto tre dekadat e fundit. Kjo jo gjithmona për fajnë tonë, për nga 2000 andena ton. për fajnë tonë. Në këto dy dekadat e fundit, dhot, nuk është investuan në mjaftu e shumë në infrastrukturë. Të gjitha këto ndikojnë shumë në konzistencen kulturore në organizimin sportiv. Neve në është këpu të halë ka në kam përjashtu nga dhe të të garimi, dhe të ndërkomtar e gjera të tjera, ku sportistëve tani është kryuar, si që, që përmenda dhe herë, një embargo në cilën e generata tona dhe më dvjeta se unë dhe ti, se ne jemi generata fundit të djeta, pa pojme, oh, oh. E, thët, nash të dhe të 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 le themi ashtu, jo shumë profitabile për të menduar qenërit sportist e profesionist. Sepse tyrat ekonomike, financiare, nuk e kanë ar arsuetuar kohën e humbur në investimi, se ko është investim. Dhe kjo kanë dikuar që ne t'i humbim një sër generatash me potencial dhe talent në vazhë dhe në asaj kulture sportive. Dhe ne tani gjendemi në një mes rrugë, Kosova ka pas një luft shumë të vështirë, ku edhe një na janë damtu, edhe ato që na i kemi të rashërgu për Jugoslavis, na janë damtu ajo infrastrukturë dhe riparimi tyre ka qenë kostos. Dhe mundësi tona nacionale, financiare, kanë qenë shumë të ullëta, që të reinvestohet dhe të kryohet një impjante moderne, sepse një lojë sikur se teknologjia e përmenda edhe sporti ka ecur paralel në zhvillimin e infrastrukturët, do të të është modernizu infrastruktura. Ma për me forcu këtë argumentin tim, së fund mi është akuzuar Manchester United, një klub me renome botërore, me potencial të hatashëm ekonomik, që nuk ka investuar mjaftu në le themi modernizimin e impjanteve të veta infrastrukturore ku punohet nivel sportiv, dhe kemi pa po reflektimin e rezultateve të klubit. Kritika ka marrë nga sportist eminent, si që është Cristiano Ronaldo, që oh. tha se dhe thët kushtet ishin të njëhi, ta si kur kam qenë 2003-2004, oh. kur ka shku dhe tani në 2022 të në kuru këthyja, njës të njëtën. Dhe shirë tash, po flasin për një gjigant financiar, se Manchester United është në top 5 klubet nga forca financiare, botrore, në aspektin sportiv. E ka qëndruat të për disa dekada, ma dje? Ma edhe vazhdan të qëndroj, dhe e, që nuk ka investuar dhe i ka vuajtur ato pasoja, le të themi, ngecje. Dhe ato, nëse ne i shojmë, neve na duke në moderne, para me ndoni sa largë jemi ne. Dhe të edhe kjo duhet krahës zhvillimi teknologjik, që me ndoni që në Kosovë nuk është i mangët, sepse sot po thuaj se në gjithë do shpi kemi internet, kemi televizion modern, thot kemi kamera moderne, media moderne, mirë po infrastruktura, ku nuk mund ta lëm një kamerë, në një vend ku kish me fokusu mirë një, një sportist për të shfaqur talentin e tij mungon. Dhe kret këto ndikojnë në të ardhmen. Më besa. Prandaj edhe Kosova për shkak të kësaj është në një mes rrugë, nëse në mes të udhës ku duhet të vendime drastike. Dhe themi ndoshta ti humbe edhe 3 apo katër gjenerata, për shkak se investimi financiar në ato gjenerata do të mungojë të investojmë në infrastrukturë, të krijojmë stadiume me moderne, thot, të krijojmë fusha moderne të treningut, që të ishojmë pasaj edhe rezultatet në cilat mund të kërkojmë nga sportistët të cilat janë pjese ligave moderne të organizuar nga thot, federata ynë, që të kemi pasaj edhe të kërkojmë me ngojmë nga një selektor që të marrë ata. Kjo, sepse liga elite e futbolit Kosovës nuk është as profesionalje, është semi profesionalje dhe në sytë një trajneri profesionali cili vije si përgjë dhe si komptares e merë parasysh këtë fakt. Dhe kam një storje që më ka të reguar e, trajneret me erët Kosovës, kur kam bërë testet fizike të futbolistëve të cilët janë pjesë e dhe të thëtë ligës tonë, nuk kanë mbrirë asë në 50% e kërkuar për qenë dhe të tëtë pjesë një komptare për të garuar në nivelin të cilin jemi duke garuar tash. Dhe kretë këto jam faktor të cilet meren parasysh, por që nuk i din masa. Unë jam për promovimin e futbolistëve të cilet vin nga liga jonë, absolutisht. Edhe jam që të bët maksimumi për të tjepo. Nëse duham rezultate pozitive, atëre e kemi vën atë hypse tajë, se të vrava që shëtajë dhe zbritë se të mbyta një selektorë. Do të ne duam rezultate, por këne na i bëjmë edhe presion që të marr sportistët tonë që ndoshta në garimin fizik kanë mëngjecë dhe kjo ndikon absolutisht. Atë kreet këto faktor, e, po e ato, ndikojnë që sot të kemi rezultate të cilat i kemi se ky është realiteti jonë. on. ne duhet të jemi korrekt me këtë realitet. Por nëse duam ndryshojmë, do të thotë duhet fillojmë nga investimet në infrastrukturë, investimet në shkollat e futbolit, akademit, ku në të ardhën do të kemi sportista dhe me kulminant dhe do të kemi rezultate më pozitive. Por me këtë që kemi, kemi talent, kemi dikur më lartë, por që e përmenda mund nga nivelli organizativ në cilin mund bëhen disa përmirësime dhe të përmirsohen pasaj edhe rezultatet në të ardhën. Do të shënuar, si me thamë, me shkurtu këtë kohën e eksperimentimit që në pretende të thë për punën e, për zilës, e selektorit. Uh, këtë ditë po ashtu diskutua nëse do të kishim potencial uh, në këtë rafsh të të gjejmë edhe prej uh, trajnerëve vendor. Mm -hmm. A kam potencial? Është një pyetje që ndoshta nuk është po, shumë e këndshme, po, po si do të Jo, do të më bëra. Po. Unë un mendoj që ndoshta potenciali është, por ende jo i kënaqshëm dhe mjaftueshëm uh, për uh, punuar drejt qëllimeve. Mendoj që janë disa emra të cilët punojnë jashtë, që kishin mujtë marë, që janë nga vendi unë, dhe kishin mujtë me po një punë të mirë, por e them për sërinë, nuk besoj që do të reflektohet në masë të madhe në nivelin e rezultateve. Gjeneratat më të reja, ndështa do të kisha godzimin të ju jepja ja të vendor, vendorë, përshka këse dhe i njojnë, luajnë në këto ligat rajonale, e përcjellin talentin deri në mbritin në një mosht të knashme, ku mund të din potencialin ati që një i huaj kërë të vijë nuk mund të adi. Por edhe në këtë nivel do t'investoj atë të trajnerët vendorë, do t'i shkolloja në, në lethemi këto top federatat që mbajnë kurset mjaftuashme për të reguar gjetje të reja, sepse edhe kjo ka shku në zhvillim, krahas zhvillimit infrastrukturor dhe teknologjisë, sepse sot sporti është i pandashëm me teknologjin dhe infrastrukturën. Edhe nëse do të thotë ish investu më herët në atë nivel, besoj që pastaj do të mund të besonim kombëtarën e një trajneri vendor. Përndryshe aktualisht nuk e besoj se dikush nga e, trajneret aktual që janë në mundësi për të punuar, kishte më bë punën që ne e duam, jo çaj ka me lënë diçka të mangë, sepse ai un jam i bindur që se japim një emër i Kosovar, kombëtarën e Kosovës, ai do të jap maksimumin, ma dje dhe dhe të përfshjet edhe më te për në atës e që dhe të përfshjet një i huaj që li pagu e por që nuk, nuk është se dhe të kemi përmirësim në nivel rezultatës. Kjo është opinioni në jem që shpesoj edhe të jem gabim. Uh, unë jam i vedishëm, besoj mm -hmm. edhe ju dhe shumica e shikuzve që në ndjekin që uh, problemet fillojnë ju vetëm prej federatës po prej ministrisë të kulturës uh, me disa probleme heret avon do të merë më seriosisht mm -hmm. uh, por kuptimin e organizimit Po ashtu kishte kritika, nuk e din nëse janë të qëndrushme rreth lojtarëve që janë sot pjesë e Komtari, seleksionit. Seleksionit. Uh, Muriçi, uh, mm. Zhegrova, uh, Rashica, sikur nuk performojnë mjaftueshëm mirë siç performojnë në klubet ku janë duke ë uh, Uma jo gjithmonë për fajnë e tyre. Në këtë rast, ju qëndrojnë. Nuk janë, janë shumë të qëndrueshme fare nuk dyshojnë në vullnetin dhe e, dëshiren maksimale për tu angazhuar e, kur vij në Kosovë, por nëse ne ndryshojmë trajnere, ndryshojmë dhe thot qasjen e se cilit e, që vije, ajde të vij me ide të reja dhe implementimi tyre duan kohë. Dhe të bërë një dalim e, mes një trajnerin e, klub, të një klubi apo skuadre që lagaron në mënyrë të përjavshme me një trajner të komptare apo nivellit ku kemi. Trajnerët e të komptareve e kanë të pa mundur për të përmirësuar lejtarët. Ata do të mundohen në bas të karakteristikave që i kanë nga grupi që përgjedhin, ti interpretojnë diçka nga stili lojës, por që nuk të garanton asgje që ajo do të mbri në nivel të knaqëm. Dhe të formimi kompaktsis mes grupit dhe ideve të trajnerit, në gjdo nivel qoftë klubesh apo dhe komptarës, do kohë. Dhe trajnerët e komptarës nuk kanë kohë dhe thot ata i shojnë tre apo katër ditë. A e për cilë rashicën, mëriqin, zhegrovën, dhe gjitha ato minuta që a i luan për një klub, por e ka shumë të vështirë, sepse mëri luan në Mallorca, rashica në Superligën Turke, në Ligën Elite të Francës, luan zhegrova, edhe aty ka ndryshim stilesh, dhe kër i bashkon të i këta, ju të regon të ashtë edhe një ide të re, është do një, një, një shkejtë, absolutisht, dënko edhe aja. Dhe ne po ndryshojmë trajnë e 2 apo 3 vite tash, a vjen me ide të re, sa janë me letemi të mësuar me një stil të lojës që e ka kryu shalandi, vjen kërkon zhiresi me të drejtë, ndështa të interpretoj disa ide të reja të cilat duam ko, për që automatikisht reflektohen në rezultate. Pra ndaj edhe sporti i futbolit do ndurim. Dhe nëse duam të japim kohë një trajnerit komptarës, është se ti lejojmë ati disa rezultate negative, dhe disa dhe grupi i cili është boshti i skuadrës, nëse mund të shprejmë ashtu, fillon të i kuptoj ide të trajnerit, të cila duhet pa tjetër të përpudhën me karakteristikat që i kanë ata futbolist. Dhe në mënyrë që pastaj taj t'jemi le themi shumë konkurues këndrejt komptarit, sepse komptarit tjera në shta janë në nivel më të mirë kompaktësis, ku ide e trajnerit janë le themi miksuar mjaftueshëm dhe mirë janë blenduar në i dhe se si duan të aluaj nga potenciali që kanë, dhe të ekipi dhe lejtarët, dhe kjo pasaj dhe të kishte me kriju rezultate të knashme. Mendoj që së fundmi karakteristikat e mira që i kanë disa nga futbolistët tonë kanë filluar të lije anash duke tentuar nëtuar të nxeri në pa disa karakteristika tjera të cilat janë dashur ko si Muricit, Rashicës, Zhegrovës, dhe themi Muslijasë, Dreševiqit, përmendi shumë emra, e, por që nuk dyshoj që ata nuk kanë aftësi të interpretojnë ato, por që duhet kohë. Dhe kohën ne nuk e kemi, si që përmendi, po luftohet me kohën vazhdimisht, dhe ne vina është këput ajo halë ka zhvillimit, po mundohemi t'i ka përsejmë disa barjerat të cilat kanë egzistu, por që duhet merem me to, e, dhe që automatikisht do të reflektohen në rezultate. Pra ndaj edhe po them, Nuk me ndoj që mungon angazhimi, por nga njerë dhe aj frustrimi duke mos e par një litar i cilë shumë i talentuar për ne dhe që nuk po imbrin rezultatet e pritura, na bërn me besu si kur aj futbollist nuk po angazhot mjaftueshëm për rezultatet e komptares e Kosovës, sepse angazhimi tyre dhe rezultatet pozitive me, rezu me Kosovën kanë ndikim direkt të se cili nga pjesmarsit në grupin e komptares atë Kosovës si financiar, si me nam, si me afci për të skautuar nga klube më serioze, sepse komptarët janë një showcase shumë i mirë për shumë futbolist të cilët nuk i kanë marë minutat të klubi, por që po i merë të komptarja, dhe kjo do të ndikoj pozitivisht në rritjen e karierës e ti. Po, merkatu të, të shpesh më interesante kanë ndodhë pas, pas kampanjeve. E kje parasysh. Po. Pra ndaj po them, dhe thot është, jashta gjdoj logjiket me ndohet si kur ata nuk po angazhohen në mundësitë e tyre 100%. Por interpretimi i karakteristikave që ata mund t'i japin në lojë me kërkesat e trajnerit, dëshiron pa kohë. Dhe Alan Jires nuk pa të nuk po them që është trajneri më i mirë në botë apo më i keq në botë. Por kam përshtypjen se edhe për zgjedhja e për zgjedhja e ati nuk është bën në nivelin më profesional të mundshëm. Dhe këto ndikojnë, e ke parasysh, po them, janë shumë faktorë që ndikojnë te një rezultat e, Ne themi kull mora po të dobët që ne e shojmë në fushë por që nuk i shojmë shumë pra paskena që ndodhin aty. Ke komentuar në deshjet të ndryshme, mm -hmm. po besojnë djesia për ta komentuar për facusën, është, është tjetër nivel? është tjetër nivel, fatë këtë që është në jam dhe s'kom mundësin me komentuar e, komtaren e Kosovës, e, por që është presojnë tarmen ajo të vijet edhe për mu, ka orë kolegve të mi që janë komentator shumë të mirë, e, dhe që kam bërë punë të jashtë gjithashtu, edhe ne do presim rallën, por është në të kuptohet në gjithë e lartë. Në futbol është fjala, ndërkom basketbol e kam komentu dhe është me të vërtet një në gjithë si e zakonshme, sepse ë, ë, e ndje një farafërsi e pasaj me ekipin, me ata edhe mishnosh me qëllimet të cilat vinë nga ë, grupi që po i e bënd të ditura për publikun, si që i ka bërë grupi i komptare sa në futbol, dhe kjo normalisht ndikon pasaj dhe atë emocion me transmitu komentatori edhe të shikuesi dhe krejt kjo normalisht dhe të ndikoj edhe pozitivisht një komentimi miri një dhe themi themin apo loje që bëjnë lejtarët ton ka me kryu edhe një autoritet tjetër edhe për futbolistët edhe për ndjesin që, kam që e kam pasaj që le të themi për cjellësit kër i shuajnë ata duke luajtur futbol Kur keni filluar me komentim? Unë me komentim kam filluar 2009-ën punën në konfilu si gazetari sportit në Klan Kosova, në redaksin e othesur nga Andin Lokaj, një komentatori famshëm, e, kam pas rastin të punoj me kolegë të cilët ashtë janë me emër, dhe e, nga ty ka filluar normalisht nga njeri kemi nda rrugë se cili në shpia mediatike të ndryshme, por kuptohet kolegialiteti nuk ka mungo rastin. Uh, unë besoj që kemi shumë qështje për t'i shtruar për diskutim, uh, e gjeta rastin të kriza e komtarës dhe me Knaci të ashtrova të kërkesim për të ardhur në mision. Knacija është te, e, e shumë edhe e imja, kam për në shumë emisione, e misione, më pëlqenë këto diskumptimet substancialit të cilat i bën e, dhe ajo më shtyu që të vi pa hezitim e, në dhe thët, e, të thëtë e misionit të ndimerë. Me vërtetë, dëshira ime është dhe e jotja, por edhe e shumë asaj ti tishojmë rezultatet kulmore të mira, ku gjerat në shkojnë mirë, por për me ardhë aty duhet bëhet në letemi një diskutik serios, por edhe thëtë korekt për mos të nëtuar letemi të anashkallojmë atë që qëfar duhet thënë e që nuk pëthuet. Si të tifoz, gjithmonë kam qenë entuziast në kuptimin, do shta kam kërkuar më shumë se sa që duhet prej lojtarve tanë. anë. Ajo po... është puna ajo, të tje ke bërë punën tënde perfekt. Sigurisht, po shpesoj, e... E po më pëlqen ideja që po synon na kthyn me kam në tokë që duhet sinqerisht si, si, të merrem me, problemet serioze me të cilat po ballafaqohemi prej infrastrukturës së deri te mënyra e organizimit. Fat mirësisht i merr un kompas rastin me punën për të thotë këto ambiente sportive të cilat i, i ka Kosova edhe kam parë atë nivelin të cilin jemi, kam pas fatin dalë edhe jashtë, do të nivelin e, e të tjerëve, edhe rajonal, por edhe evropian perëndimor, dhe kjo pastaj të bën me kuptu sa është e rëndësishme një detaj që ndoshta të tjerë nuk e shohin sepse nuk kanë pas rastin ta shohin edhe nuk e dinë se ekziston madje edhe që është faktor i rëndësishëm në rezultate. Ndajm për vjedhur disa lajme që ndoshta kanë kërkuar vëmendje më të madhe për pak pa kushte den që disa miliona janë investuar shpesh në për stadiumet që i kemi, kuptimin e renovimit, as kusht nuk ka dhënë llogari pse kanë mbetur ashtu siç janë. Po, stadiumi Adem Jashani Mitrovic është me të vërtetë për keqardhje. Pastaj është ka kohë që nuk po rindërtohet stadiumi në Pej, ka ngjecur stadiumi në Gjilan. ë Ky i Prishtinës është bën një investim, por jo i mjaftueshëm. Prishtina ka nevojë edhe për katër apo pesë stadiume nuk po them nivelit, le të themi San Siro apo Westfalen apo po, Old Trafford apo Santiago Bernabeu, për stadiume të cilat luash futboll është kënaqësi ku prindrit mund të ulen në një ulse solide për, par, dhe thët, për të parë edhe thotë çfarë po ndodh me fëmijët e tyre në atë nivel sportiv, ne Ni nuk i kemi këto. Ë janë disa por jo mjaftuar edhe krikton dikojnë, me besani. U falë për një stadium prej Katarit i montajë, ishte diqka serioze? Ka qenë diqka serioze, por që e fitoj dikush tjetër, ndoshta ata kam pasur nevojë më shumë se ne, se zga bëj ka shkuar në Ecuador, apo Venezuela, apo uh -huh. ku do që ka shkuar, jam i bindur që dhe thot ata kam pasur nevojë më shumë se ne. Por është koha që ne mështë presim më nga të tjerët, është koha që thot punët tona të shtëpis, dhe tyra të shpis të i kryem, ne, mështë presim të na i kryem dikush tjetër. Uh -huh. Mendoj që kjo ka qenjë si një sinal, apo lë mesaj shumë pozitiv që mos presim të na vinë në stadiume, që du tishtë të diqka e jash zakonshme, pëse jo nëse kemi mundësi, por që ne du të ndërtojmë stadiumet tona, si shkam bërë e, Shqipria, e, Macedonia Veriot, e Veriut, Kroacia, e, edhe pëse këto kanë trashegu diqka nga infrastruktura e se kaluarës dhe modernizimi të tëre ka qenë më pak kosto se sa i uni, por që asë nuk bënd të anashkaluat nevoja për investim në infrastrukturë unë të falenderoj shumë për këto minuta që ndodhën me me ne. Falënderimi është edhe njëri i imi, kënaqësia është e veçantë që të bashkë bisedoj me juve një mik e, dhe në të njëjtën kohë mendoj në fakt të shpreh këto mendimet e mia në këtë mënyrë sepse zakonisht tani në këto emisionet sportive është e vështirë të bësh bashkë bisedim është më tepër shprehja e opinioneve të mangëta, që jo gjithë mund transmitohen si që duhet të shikuesit. Për se ku e në za lojsh. <laughs> exakt, exakt. Shumë fandirit dhe njerë. Fandirit. Misë të ndëruar, ka që për këtë emision, mos harroni të nëndishtni gjithë të martë në orën 20 në radio televizionin i Liria dhe në kanalet tona zyrtare në rritët sociale të gazetës online full drejt. Fandirit shumë.